Migrantët nga Haiti, të cilët u dëbuan nga qyteti San Antonio i Texasit, kritikuan mënyrën e depërtimit dhe trajtimit të tyre gjatë ndalimit. Gjatë ditës së diel, tre avion me migrantë nga Haiti mbërritën në kryqytetin Port-au-Prince, pasi Agjencia e Imigracionit dhe Doganave në SBA vendosi të ndërryjë për situatën e krijuar në qytetin pranë kufirit me Meksikën. Ata nuk na lanë të merrnim asnjë nga sendet tona. Ishte si të ishe në burg, pa ushqim, asgjë nuk na dhan, tha për zërin e Amerikës, një migrant nga Haiti. Administrata Biden njoftoi të shtunën se do të niste dëbimin e migrantëve nga Haiti, të cilët kishin ngritur një kamp poshtë një ure në qytetin Del Rio. Numri migrantëve që kalonin kufirin çdo ditë ishte i lartë dhe autoritetet nuk kishin më burime për t'i trajtuar ata, than zyrtarët. Migrantët që përpiqen ose mendojnë të bëjnë udhëtimin drejt kufirit ton, duhet ta dinë se ne ende po zbatojmë urdhrin për dëbimin e tyre dhe ata nuk do të lejohen të hyjnë në Shtetet e Bashkuara. Ata do të dërgohen përsëri në vendin e tyre të origjinës dhe ne do të zbatojmë ligjin, tha Raul Ortiz, nga roja kufitare e Shteteve të Bashkuara. Sipas tij, kjo masë synon të pengoj numrin e lartë të migrantëve, ndërsa autoritetet amerikane po përpiqen të menaxhojnë situatën e krijuar poshtë një ure në qytetin Del Rio të Texasit. Ndërkohë, Agjencia e Imigracionit dhe Doganave njoftoi se nga dita e hënë do të kryen më shumë fluturime me migrantë drejt Haitit. Kreu i zyrës së migrimit të Haitit i tha zërit të Amerikës se migrantët e dëbuar nga Shtetet e Bashkuara do të ndihmoheshin financiarisht në mënyrë që ata të rifillojnë jetën në vendin e tyre. Shumë prej migrantëve nga Haiti thonë se tërmeti fundit shkatërimtar dhe vrasja e presidentit kanë rritur frikën dhe pasigurinë në vend. Migrimi masiv drejt Shteteve të Bashkuara nisi pas tërmetit të vitit 2010, ndërsa numrat filluan të rriten pas përfundimit të lojrave olimpike në Rio de Janeiro në vitin 2016, kur përfundoi puna që shumë haitian kishin në Brazil.